Kjo mund verifikohet vetëm me një proces zgjedhor, dhe sigurisht sfida më e afërt për të parë se çfarë efekti ka ky vendim i Zotit Basha, sa është vendimi i Zotit Basha, është zgjedhjet e 2000 e vitit 2023. Fakti është që Zoti Berisha ka paralajmëruar një aksion politik, pra një lloj katarsisi, një version katarsisi po e quaj kështu, po që do jetë në formën e bashkëbizedimit me antarësinë e Partisë Demokratike, e cila starton që nga Entja në Tiranë dhe më pas për të zhvendosur në gjithë rrethet. Dhe gjitha kjo mbetet për tu parë. Unë doja prajsa, me që është dënisa e emisionit, të flisnim pak edhe për si e shohim ose se si erdhëm te ky vendim. Të gjithë le të themi e çojmë direkt analizën dhe shikimin tek fakti që Zoti Berisha ishte shpallur non grata dhe si i tillë Partia Demokratike ose kryetari i saj ishte i detyruar ta bënte. E vërteta është që nëse ishte detyruar ta bënte, duhet ta bënte në momentin, po themi, që vendimi u mor. Pra në momentin që ai u njoh me vendimin, Zoti Basha ka mbajtur një qëndrim komplet të kundërt me atë që mbajti 3 muaj më pas, kur na tha që ashtu siç edhe Zoti Berisha, vendimi ose përjashtimi i Zotit Berisha, vendimi për në çdo rast për fatin e Zotit Berisha, do të merret kur ne të njehemi me provat dhe faktet. Dhe pyetja është, a i ka patur Zoti Basha fakte dhe provat? Ma kar edhe... Edhe tha, me edhe rikeri pra tina, jeni këtu? Kushe tha? Tha, Basha. Zoti Basha nuk e ka thënë. Me tre deputet. Po jurë, ta në zëllotëm, që në nuk të mqasim kësho. Ishim tre deputet, ta kushe janë ta dytë? Tabaku dhe... Na vuni provat të parë. Se s'pas kam provat, të të bëjia dhe një. E vërteta, tani, ju keni informacionet të unë, ne kemi ca tjera. A mund t'i mbarë? A ka bënyrë dhe nena, ka ka Basha fama i ka dhe Rikeri. Që a i të gënjë dhe të mashtron, kjo është pak përsegur. Kjo se ka gënjërë opinioni që më tha Rikeri dhe kësha barë dhe tabaku këtu. Absolutisht, ajo është një gënjështra e madhe. Ajo është një gënjështra e madhe, sepse e vërteta është një tjetër. Që mbas vizitës Zotit Rikeri, sërish Zoti Basha heshti për shumë kohë. Dhe çfarë ndodhi? Unë kam shumë respekt. Dekord, më falë që të ndërpreva. Më falë, se unë nuk e bëj. Më falë. Me respektin maksimal për se cilin. Tani, e vërtet është që ne themi që Zoti Rikeri ka paraqitur provat. Unë them që nuk është kështu. Sepse, mbas vizitës Zotit Rikeri dhe mbas takimit që pati me Zotin Rikeri, sërish Zoti Basha nuk mori vendim. Por ishte një tjetër takim, që le themi duket si e sikur e shtoi presionin, që u bë dhe me deklaratë në Partinë Demokratike dhe ishte vizita e zonjës Kim, i cili shkoi në zyrë, dhe më pas doli shumë e mërzitur nga ky takim dhe bëri një deklaratë të fortë në derën e Partisë Demokratike kur tha Partia Demokratike mos të haj bar. Që do thotë, pra edhe në këtë takim u duk qartë që Zoti Basha nuk e kishte marrë vendimin, që do thotë, pra teorikisht nuk ishte njohur me provat. Dhe pyetja është, kur u njoh Zoti Basha me provat dhe kur e mori vendimin për ta përjashtuar Zotin Berisha që edhe ky është ha dhe shumë debat dhe diskutim. E vërteta është që gjithë kjo dinamik që mora nga momenti i shpalljes së Zotit Berisha pra në 18 maj, i shpalljes non grata, deri kur Zoti Basha me 24 prill në mëngjes në para 3 ditësh e mori vendimin, na tregon që realisht de jure është i shpallur non grata Zoti Berisha. De facto non grata i madh është Zoti Basha. Dhe këtu unë i referohem edhe deklaratave që ka bërë Zoti Berisha në publik, që duhen lexuar me kujdes sepse në fund fundit ai është njëri që di gjëra dhe di shumë gjëra. Nuk mund të dëgjojmë pa qëna se politika amerikane... Dale. Sekretari shtetit për krau... Do të ambarojmë këtë. Sekretari... Jo pra se nuk mund të dëgjojmë me fakte. Më ti më përgënjështro mua... Sekretari shtetit... Më letë ambarojmë. Se jam me minutët e fundit. Sekretari shtetit fa për krajmë Bashën. Po. Baron Loja nuk mund vazhdohet më. Unë jam me sekretarin e shtetit. Dhe mua më vajti ora, shumë mirë. Natë me mirë, kalof që mirë. Unë jam me sekretarin e shtetit. Qëndrimi është i pa i kujvok, jam regull. Regull? Edhe ambasada e shënoj. Regull. Erdhe, që unë s'ki qitë temu. Check. Që ata si jam Amerikan. Check. Do të marrë shumë. Shumë mirë. Do të temë si që thoshe në Verogja, që janë shqitur ata. Jo, nuk e thamë të neve. Jo, ti, jo. Ne po disutëm të gjë. Avokat, do më thoshe dhe diçka të fundit, që nga ata që pretendon se do të ketë një ekstradim të Zotit Berisha. Di gjëronë, të shikë kur të vinë koha. E diskutojmë herë tjetër. Unë di që ka dalë një ligjë. Ka dalë një ligj i ri për ekstradimin në Shqipëri, keni parë? Po, në biçpas do mund të ekstradojë Zotin Berisha. Dale, një minutë, ku di unë Berishën, unë thi ka dalë ligj i ri dhe e kërkuan ata. Po, ju mësë ma ke thënë disa herë në emision, jo, në emision është ligj i ri. Ligj i ri, pse është bërë gjëni? Ku ta qoj këtë?
Mira, nuk kam faleminderit. Është dhuratë për nga emisioni. Atëherë, zoti Robelli, ju lutem, dua të di si e shihni këtë standard të sjelljes së ambasadës amerikane. Vetëm një sekond, që ti të përshëndetemi dhe me Robellin. Jo, kam problem shumë madh, sepse nuk mbarohet diskutimi këtu. Unë nuk ndërpres asnjërin sepse nuk e urrej zhurmën. Po, të kërkoj falje. Nëse nuk mbarohet mendimi, pastaj i bie që të bëjmë vetëm muhabet. Muhabet nuk duhet bëj. Më lërë ta mbaroj këtë. Edhe pastaj i jepja zotit Robelli dhe i kërkoj mirëkuptimin zotit Robelli. Ajo që po them unë është që këtu nuk është i shpallur, de jure është i shpallur Don Grata zoti Berisha. De facto, tu është zoti Basha i shpallur Don Grata dhe fakto është që zoti Basha ka 3 vite që nuk urton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kur ne bëjmë këtë deduksion, dhe ne bëjmë këtë analizë, ajo që është edhe shija keqe që shumë le themi ata që ndjekin politikën e kanë shprehur për mënyrën se si zoti Basha e mori vendimin, është pikërisht kjo. Që vendimi nuk ishte ashtu siç zoti Basha e shiti, një vendim në të mirë të Partisë Demokratike dhe kjo mbetet për të parë. Ai ishte thjesht një vendim që zoti Basha e mori për hir të interesit të tij personal të ngushtë dhe kjo është fakti që vendimin nuk e konsultoi me grupet, por e regjistroi si provë dhe e dërgoi atje ku është pengë.